Trejantar të familjes Halila i që humbën jetën një ditë më parë në Vil Boshtov, pasi u mbytën në det, ju është dhënë lamtumira e fundit këtë të hënë, ku janë përcjellë për në banesën e fundit. Me lotë në sy, miq dhe familjar ishin pranë xhamisë së Gjurës në krye qytet, ku kryen ritet fetare për 50 vjeçarin Elvis Halilaj dhe dy fëmijët e tij të mitur 16 dhe 13 vjeç. Imami i xhamis Bilal Teqa thot se Elvisi prej disa vitësh ishte praktikant i fesë islame dhe vinte falje në këtë xhami, ndërsa tregon se janë shokuar nga ngjarja. Ishte rast shumë i dhimbshëm bashkë me dy fëmijët e tij, domthonë gjithë ne jemi shokuar. Ai ka qenë besimtar i qetë, njëri, domethënë i mirë, vinte falej, pastaj prap, domethënë vazhdonte punët e veta për kushtimin ndaj familjes. Me besimtarët u kalonte mirë. Kohët e fundit para pak vitesh, domethënë që pati filluar duke ardhur në xhami, kishte me shumë pasion, kishte me shumë dëshirë, lexonte. Thoshte që po ndryshon jeta gjithmonë nga leximi i Kuranit. Ndërkohë këtë të hënë, policia ka vënë në prangë administratorin e pjesës së plazhit në Vil Boshtov, pasi nuk ka marrë masa për sigurimin e jetës së plazhiste, duke mos siguruar shërbimin me vrojtues plazhi. Gjithashtu sipas policisë, 34 vjeçari nuk kishte pajisur me sinjalizim dhe me kufizim me bova të hapësirës ujore pjesës së plazhit që kishte marrë me qira nga bashkia Rogozhin.